Karta që shikojmë këtu ndodhet në Muzeun e Athinës dhe tregon Epirus Albania, Epiri Shqiptar. Shikoni tani, ky është Korfuzi nga jugu Vlorës dhe shkojmë deri në Gjirin e Hartës. Ky këtu është Gjiri i Hartës. Pra, e gjithë kjo pjesa këtu i thon në hartën e tyre, kanë muzeun e tyre, Epiri Shqiptar, Epirus Albania. Pra, Epiri Shqiptar. Le çfarë thon tani? Ja, e kanë dokumentuar atje.